Tani po shikoj live këtu, është doktor Ali Mehmeti, është njëri që e kanë dashur shumë demokratët dhe për zgjedhjen e PD Ali Mehmeti për zgjedhjet në PD nuk ka kandidatur tjetër deri sot përveç Berishës. Tani thjesht të vinë ajo thua, ore, ne jemi Parti Demokratike, do me thënë që jemi Parti Demokratike apo jemi parti që kemi vetëm njështin dhe vetëm njëshi, do me thënë nuk e kuptoj. Sepse pas gjithë tyre humbjeve më thetë thash, duhet, për shembull, doktor Ali Mehmeti, unë besoj se ka frikë të kandidoj. Kushdo tjetër, ka frikë, kushdo që ngre zërin, do dal armik. Mirë, po nuk më duket demokratike kjo gjë, për Zotin. Se të dal ky, këta e besuan dhe më njerëzit, thanë, po dhe ky, dhe më thënë, s'ka fuqi, s'ka forcë. Edhe ky yri në restin e Tomoralizotit, që e duan njerëzit për kryetar partie, Belin Këlliçi, këta të rinë si që janë tërë me radhë. Saljanin e përjashtuan, e të ngriti zërin. Do me thënë, taler pa kundështar, tërë kjo forcë e djathtë, pa kundështar. Tani, normal që kundra Berishës nuk kandidon dhe e kuptojnë ata që janë të humbur të gjithë. Me si do vazhdojmë kështu? Ne do vazhdojmë të zgjidhim doktori, normal që po t'je doktori. Do zgjidhim doktorin, se si del kundra doktorit. Muhabeti është që nuk vim dot në pushtet kështu. Të vazhdojmë të lejmë Edi Ramën. Me e mira që nuk ndodh, është po t'isha unë si doktori, fjalë me shpirt që sa e dua unë doktori, po që në doktori do theshe, tani zgjedhjet, tani bollo vlla, unë jam 82 vit. Tani, ju të rinjt merreni në dorë, lejo aty 3-4 të rinj, të marrë frym partia, të vel një, ti vi president deri, ti të jesh president deri, doktor Berisha ti jetë president deri, ti jap këshilla, ti jetë president deri, por kryetar, zgjidhuni 3-4, të thot Berisha